Zoti i Madh nuk është se ka zbritur vetëm Kur'anin si libër qëllor, ka zbritur edhe libra të tjerë. Dhe është shumë e nevojshme që një profet, një pejgamber të ketë një referencë, se ja vdiq profeti, sepse profetët nuk janë të pavdekshëm, kanë një kohë të caktuar për të jetuar në këtë botë. Atëherë njerëzit patjetër duhet të kenë një referencë ku të referohen, ku të gjykohen, ku të arbitrohen, ku të sqarojnë çështjet e fesë dhe besimit të tyre. Për këtë arsye është shumë e nevojshme prezenca e librit. E para dhe e dyta për të qenë si akt adhurimi, pra nëpërmjet këtij libri njerëzit adhurojnë Zotin duke lexuar atë, duke medituar, duke zbuluar urtësitë, si më thënë, dhe mirësitë e Zotit brenda këtij libri, duke përdorur këtë libër ose fjalën e Zotit për kurim e kështu me radhë. Kështu që Kurani është fjalë e Zotit, për këtë nuk ka dyshim dhe Zoti në këtë që ne që ju, domethënë, sapo cituat më lart, është një nga faktet dhe argumentet që tregon se Kurani është fjalë e Zotit dhe nuk është produkt njerëzor. Se sfida më e madhe që është hasur në raport ose dilema më e madhe që është hasur në raport me Kuranin në këto kohë që ne jetojmë, thuhet, është një libër që e ka bërë Muhamedi. Muhamedi një burr shumë i lexuar edhe çfarë ka ditur e ka përmbledhur dhe ka quajtur Kur'an. Kjo nuk është e vërtetë. Sepse, për shembull, në Kur'an kemi 2 ose 3 raste ku profeti Muhammed alayhis salam qortohet. Kemi 1 ose 2 raste ku profeti pyetet dhe nuk jep dot përgjigje sepse duhet priste shpalljen se çfarë duhet thotë. Kemi disa raste në Kur'an, për shembull, që Zoti i Madh e inspiron Muhammed alayhis salam për gjëra që ai, domethënë, vjet në siklet, që ishin ndesh me traditën dhe Zoti i thotë që ti duhet ta bësh i pari që të prishet kjo traditë e cila është një traditë pagane etj etj. Pra situata të tilla tregohen në Kur'an dhe jepen Kur'an, kemi abrogimin që do thotë në fillim thuhet një ligj, pastaj vjen një ligj tjetër që shfrytëzon këtë ligj. Pra po ishte produkt njerëzor, ipte verdiktin përfundimtar, nuk duhet mend të për shkallëzim, njëherë kështu. Pra janë shumë fakte dhe argumente që tregojnë se ky libër nuk është produkt i Muhamedit, kjo është shumë e rëndësishme, sepse ai nuk ka pas profesor, ai nuk është se ka qenë i lexuar dhe i studiuar më herët, ai nuk është se shkonte tek ndonjë rabin apo tek ndonjë prift, mësonte edhe pastaj atë që mësoi nga rabini dhe prifti nxorri një produkt. Të gjitha këto fakte të argumentuara po të kthesh në biografinë e tij, jo vetëm nga autorët muslimanë, por edhe nga autorët më të ndryshëm perëndimor, siç është për shembull biografia e Muhamedit, rasti i Karen Armstrong. Domethënë që është një autore perëndimore e cila thjesht i është përmbajtur referencave historike mbi biografinë e Muhamedit alayhis salam.